Punimet handmade kanë filluar të preferohen shumë kohëve të fundit, por përse po kthehen kaq shumë në trend? Nuk besojmë se ka një arsye të vetme specifike për këtë fakt. Kohët e fundit është vënë re ky përqendrim i vëmendjes në produktet e ashtu quajtura handmade. Njerëzit ndoshta janë të lodhur nga produktet industriale të prodhuara në masë. Nuk bëhet fjalë për produktet bazë të përditshmërisë, por për rastet kur vërtet kërkon një produkt të veçantë dhe ndryshe, për veten ose për njerëzit e tu të dashur. E megjithatë, termi handmade ka marrë ngjyrime të ndryshme me kalimin e kohës. Një pjesë kanë tendencën të mendojnë produktet e punuara me dorë si produkte me cilësi të ulët dhe të papajtueshme me kërkesat e tyre, ndërkohë që një pjesë tjetër e shikon si një profesion të veçantë dhe unik. Pavarësisht faktit se çfarë përfshin ky nocion, ajo çfarë ka rëndësi të theksohet është bumi që po shënon ky lloj profesioni dhe vlerësimi në rritje nga njerëzit për të gjithë punën mbi produktet e punuara me dorë. Arbnora Gosalci është një ndër vajzat që hobin e saj e ka shëndëruar në profesion duke punuar aksesor të ndryshëm. Arbnora, do flasim konkretisht për aksesoret, po isho që handmade i bën edhe vetë, nga të regu pak punën tënde edhe që sa keni fillu? Atëherë, realisht që kjo puna me dizajnimin e bijuterive, kam fillu kur kom qenë shumë e re gjatë studimeve, edhe kom punu në atë kohë, kom shit online, e kom përdor Facebook-un prej 2008-ës, kur ka fillu, edhe mas një kohë e kom fillu studimet, i kom kry studimet dhe kom vazhdu për 11 vjetë kom punu, kom menaxhu biznese të ndryshme në Kosovë. Mandej gjatë karantinës, kishim kohë shumë, edhe filloam ju rikthy që ti shumë e thonë që saj lezetit fëmiris ose trinis, edhe pse e rje malë. Edhe fillova me punu prap, edhe fillova thash okej, okay, hajde filloj prap edhe njëherë një faqe online. Fillu njerës prap me u këthy, klientat e vjetër, klientat rritë anë kohën, edhe thash okej, okay, nështë ta ka ardhë koha me që është me tonë me bo realitet që ata andrën e fëmiris. E kom hap dyqanin, e kom faqen Ulpina Beauty edhe në Facebook edhe në Instagram, dhe faqen ideja është me shit online edhe në Kosovë dhe jashtë shtetit, normalisht edhe fizikisht në dyqan. Këto i dizajnoj me materialit të ndryshme, ka modelit të ndryshme, i kom pru në, që është me tonë, në trend qëto, shqiponjat, e kom Pse e cegi shqiponjat? Okej, okay, unë kom, jam këgja patriote, kështu. Mu i më zmudok, po jam shumë patriote, edhe kom pas qef me rikthy në modernitet, edhe njerës me pas qef me bajt shqiponjen, edhe në ditët e sotit, edhe më do bukur normalisht, edhe i kom dizajnu disa modele të cilat njerës kam fillu mi pëlqy shumë. Cila është kërkesa e vajzave ose grave mas shumë ti të aksesorët? Se po shkona që kena shumë aksesorë në dyqanin tuaj, por diçka që ti e veçan tek vitja. Mas shumë ti po ju pëlqejnë qafuret, po normalisht ka edhe unaza, ka edhe bluzuk të ndryshëm, aksesorë për flokë, vath, po kryesisht qafuret janë që ato ma të kërkume. E qëto qafure që po i bën me tashti me këto ruzat, a janë trend tashti këti viti, sepse kanë qenë edhe vitin e kalium, po a janë trend edhe ato përdorën edhe cilat për a propozën t'i vajzave treja që me i kombinu për shamull për verë me majica thjeshta? Qafuret me perla, edhe vitin e kalium, ka fundi i vitit kalium kanë qenë trend, po për shkak të karantinës, po mduket që nuk e ka marrë bollat efektin e vetë, si vjetë kanë vazhdu prapë me qenë trendi, qafuret me perla, edhe qafuret pak ma ekstravagante, që kanë gjana pak ma të mvaja edhe me ngjyrari. Jo, këto pi përdorin edhe për gjatë ditës, është një trend pak ma ekstravagant, pi përdorin edhe gjatë ditës, vathë ma të mvaj, me ma shumë ngjyrari, që kjo është trendi i fundit. Sot merë ko me punu për shembull këtë që po duke shumë e lezeqme? Për me punu një qafore të tilë, nëse veç e kinë në kry idejnë, dizajnin, i gjysore një orë. Po, a nëse dëvynë, normalisht unë e kaloj shumë kohë të e mendu një qafore, të provu ideja të ndryshme, cila me cilën përshkanë, qka po kombinohet ma shumë, qfar varëse mi vendosë.
çaj mërë kopat në shumë. E këto më ngjyra që është aja pjesa atjenalt, por që do ka dojnë adhe të kjo pjesa këto. Sa i kërkujnë më ngjyra? Apo janë ma shumë ka e thjeshta ngjyra e bardë, në neutrale? Është për mu befasu, fillimisht unë jam shumë personi ngjyrave, më pëlqen shumë me përdorë ngjyra në punimet e mija, në dizajnet e mija. Kam fillu mi kërku shumë, qaforet me sidomos me shumë ngjyra, jo si kjo që ka vetën të kaltërtën, po me shumë ngjyra. Që shpeshen edhe në dyqan kompak, për shkak se në shqit. Po mundohemi me qenë ma unik, mës me përdor të njëjtin model shumë herë, e bojmë vetëm disa herë, zakonisht edhe ruzat kur i përësitim, gurte qmushëm, ose ruzat e zakonshme të gjamit ose qfar të ruzet tjetër, përësitim pak në njërë që mës me përsërit një dizajn shumë herë. Mi bojt me pos diqkat veçantë. Saktësisht. Kaluja pak edhe ngjyrat e tjera edhe për ato vajza që e duna stilin pak ma cool. Po. Kjo për shembull. Mundemi me marë poshtë nëse dan. Kjo është e punume me ruzat të thjeshta, nuk kanë gurë ose diçka pak ma speciale, por e ka stilin ma modern, ngjyrat ma fluoreshente edhe dizajnet pak ma unike. Cilës moshë ja propozon që të qapurë? Unë mendoj që nuk duhet me pas moshë për qështë do që njerës njëhën, që ashtu duhet mu veshë edhe me vendosë aksesorë. Ka të befasojnë klientë, ka shumë raste kur grama në moshë vinë edhe përsitin diçka që është shumë ekstravagante edhe qaj o të banë munit për mirë, përshka kësi isha që jënë të ndje shumë të reja. E këto në gjyën e zezë e kërkojnë moshat matë vjetra? E kërkojnë, po... E përës isha përfëru shumë? Tentoj që ngjyrat e mbyllta me pas gurë natural, gurët këtu janë gurë zhade e zezë, edhe perlat në altë janë perlat të thjeshta. Mirë, të shumë edhe disa prej modeleve që edhe kjo është e punume, apo? Po, edhe ajo është mundore, është e punume me gurë kvarc, me zingjir edhe me perla naturale. Arnura, edhe diçka ma të veçantë në është ta që është pak ma special për tjera që te i kështë veçu për qaforeve tua? Okej, në është ta qaforën me shishe të birës, korona, e ko marrë me qëllim përshka këse... Jena në vitë. Vitin e koronavirus. Edhe shqitjet e birës korona ka ra shumë. Edhe si support e kemi bu një qafore me birën korona. Ju duke të interesant vajzave kërru e shojnë e qafore t'ilë, se për mu është tjera parë që për është. Po, na jemi mundu të ankohën me kryu punime pak ma dveçanta edhe që nuk isha dikon tjetër. Po, në dyqanin tonë ka plët punime që janë kështu pak ma... speciale, ma funny, edhe njerës mu i mi përdorë, mi mnu, shamu kjo këso është me maca, është maca 3D. Kër e këqyrë në perspektivën kënej, nuk vrejo që është macë, ndërshat për para.